Pra, shikues të Zërit të Diasporës, tash kam kënaqësinë që të jem afër vendit ku promovohet apo reklamohet dhe Advance Glass, pronar i së cilës është Visar Ibishaj. Faleminderit, Visar, shumë për kohën dhe Adem Salihu si inxhinier dhe njeri që mbikëqyr kvalitetin e punës. Zotëri Visar, përshëndes mas pari. Përshëndetje, Sadri. Faleminderit për përkrahjen e rrjetit të bizneseve, natyrisht. Faleminderit juve, faleminderit që na keni dhënë mundësi. Gjithsesi të përkrahj edhe të përgëzoj për fabrikën e xhamit në Kosovë. Shumë faleminderit, faleminderit rrjetit global, faleminderit juve për mbështetjen, përkrahjen dhe networkun që keni ju këtu. Unë jam Visar Ibishaj, vi nga Londra, jam investitor i fabrikës Advanced Glass. E kemi hapë fabrikën, kemi fillu mujin e kalum në Lipjan, kështu që me bashkëpunim me Adem Salihajn, i cili është inxhinier i xhamit, i cili ka kontribu shumë në fabrika ndryshme në Kosovë dhe jashtë Kosovës për hapjen edhe përpunimin e xhamit. Ne kemi një specialitet xhamit, cili është xham sigurie, cili përdoret për balkona, për zyre, për dyqane, kështu që është një trend cili po përdoret shumë edhe këtu në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Zotëri Ibishaj, ju jeni si afarist një kohë gjatë. Na trego pak a shumë si erdhi ideja nga Londra të vini të bëni një fabrikë të tillë, e cila nuk është edhe e lehtë të kalosh në treg. Po, shiqo, unë jam biznes edhe jam pjesë e këtyre rrjeteve për shkak networkut gjanë. Ne kemi shqiptar shumë të suksesshëm jashtë Kosovës, por edhe brenda Kosovës, që kështu që besimi i partnerëve tanë, si që janë në Kosovë, ne ma shumë kemi pas idenë me bo eksportin e xhamit, mirë po qaq kemi pas edhe kërkesa nga partnerët tanë që janë të suksesshëm këtu në fushën e ndërtimit. Ne edhe ashtu ndërtojmë edhe në Skenderaj, jam pjesëmarrës i një disa ndërtimeve në qytetin e Skenderajit, kështu që ka lind edhe ideja xhamit për me i furnizu edhe projektet e mia personale, po edhe projektet e partnerëve tonë që janë veprojnë në Kosovë, po edhe jashtë Kosovës. Unë të përgëzoj ty edhe një herë, do kalojmë tek inxhinierët, na ka tregoj pak në aspektin një eksperti. Fati Advanced Glass Company që kem Ademin si ekspert në fushën e xhamit, kështu që kënaqësia është ime për Ademin. Faleminderit, zotëri Adem, na trego pak a shumë nga përvoja tua, çka ka dallim ky xham që ju e prodhoni në krahasim me xhama tjerë që prodhohen në Kosovë? Dallimin është mas pari te teknologjia. Na kemi makinerin që kemi sjell prej Italie, është makineri Bavelloni, një prej më të mirë, prej brenda më të mira të makinerisë, sa i përket përpunimit xhamit. Xhamin i kemi tri brende që i përdorëm, kryesisht me dy punojmë shumë, që është brendi amerikan Guardian, edhe brendi francez që është Saint Gobain. Këto dy brende janë që na dallohemi me to, edhe nuk e ndrojmë këto dy brende me të. Kemi edhe brendin që është shishe xham, që është një tash për momentin të i rrit ose në rritje është i bërë lider botnori i xhamit, edhe na fokusin e kemi vetëm të xhami i sigurisë. Nuk kemi përdorë produkte tjera, nuk kemi laramani të xhamit me vonë, përdorim vetëm xhamin e sigurisë. Edhe jemi shumë të avancuar në këtë drejtim. Edhe si staf, mirë po edhe si kvalitet prej brendër që i kemi që disponojmë. E di që është fillimi tani, po sa keni kapacitet për të prodhuar, të marrë parasysh që jo moti keni fillu edhe a keni kërkesa për treg për momentin? Po, kërkesat i kemi dy lloje, kemi kërkesat edhe brenda Kosovës, mirë po kemi kërkesa edhe për eksport. Kryesisht në Zvicër, në Gjermani, në Austri, tash fundit edhe në Britani të Madhe. Kërkesat që vinë kryesisht janë prej investitorëve që janë shumë serioz, qofshin këtu në Kosovë, qofshin në diasporë që janë, të ju falenderu edhe diasporën që na ka jap një përkrahje të madhe në këtë drejtim, na ka besu produktin. Na tash për momentin kemi filluar edhe fazën e dytë të investimeve me makineri të reja, me CNC të reja, jemi duke shiquar me pru edhe furra që e bajnë kalitjen ose temperimin e xhamit, vetëm se duhet me pa pak për shkak të sistemit të rrymës që të na nuk është shumë stabil, këtu pak kena një ngecje që është që po na dëmton si biznesi që jemi, mirë po pjesën tjetër jemi të mbulu shumë mirë. Kem staf të certifikum, kem punëtor të kualifikum, që janë xhamit që janë, Duke më përfshirë edhe mu që jam inxhinier i këtij sektori, mirë po pjesën tjetër stafit që kemi që janë kryesisht të kualifikuar në drejtim xhamit. Sa i përket puna e certifikimit për treg të jashtëm, a keni filluar apo si ka ndodhur që jeni pasuruar me certifikata apo keni certifikata? Na kemi pasur në të kaluarën bashkëpunime me kompanitë të cilat e certifikojnë fillimisht produktin, masanej edhe kompaninë. Na kemi certifikuar si produkte, tash jemi në proces të certifikimit komplet kompanisë tonë, edhe po synojmë më bo edhe na një brand, një emër që ka me ka një lojtar shumë i madh sa i përket fushës xhamit, edhe në Kosovë, po edhe në diasporë. Kryesisht me biznese që janë që udhëheqin prej diasporës shqiptare. Unë të përgëzoj për kujdesin dhe profesionalizmin. Faleminderit edhe juve për kujdesin tuj, për vizitën, e ju urojmë gjithë të mirat. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Visar, vetëm edhe një pyetje më në fund. Kemi ankesa për çështjen e byrokracisë në Kosovë, sidomos kur vjen puna tek ndërtimi i fabrikave ndryshme. A keni pas pengesa gjatë kohës kur faktikisht keni filluar për këtë investim gjigant? Po, pengesa në atë kuptimin financiar, jo kuptimin e Administrativ. Administrativ, po mirë, po prap këtu e kemi fatin të kemi një kompani si Nexia Group që është po pjesë e rrjetit. Ata na ndihmojnë shumë në orientimin që mi tejkalu këto sfida. Mirë, po puna e investitorit nuk është shumë nuk është interes i investitorit me ditë këto sfida, duhet mi marrë njerëz profesionalisht si në fushën e kontabilimit, si fushën e marketingut, kështu që ne kemi fatin të jemi pjesë e Nexies, kështu që ata na ndihmojnë kur vjen puna të çështjet legale ose të certifikimeve këto seneve ndryshme. Shteti vetëm duhet me i ndihmu investitorëve ato nëse është investim strategjik ose investim cili ka potencial për eksport, atëherë ata duhet me na ndihmu në këto pjesë. Për fat keq, këto që po ndodhin zgjedhje, rizgjedhje, prapë rizgjedhje, e dëmton ekonominë ose punën ndonjë investitori tuaj. Na si diaspor, neve nuk na pengon kur për marrë me jep ato sa ma shumë për këtë vend. Unë e përgëzoj edhe kryetarin Nura, kryetar të degëve në për qytete tjera, Semin, timi që ka ardhur prej Australisë dhe shumë kryetarëve tjerë të rrjetit global të shteteve ndryshme. Nëse ne punojmë krejt bashkë, besoj që s'do të na nevojitet as qeveria në këtë kuptim ose ndihmë nga shteti. Ne i dim këto, i kemi eksperiencat jashtë, do i bim ato eksperienca dhe do ta mundësojmë edhe punësimin e punëtorëve që mos me na ik rinia në vende tjera. Visar, edhe njëherë të përgëzoj edhe je trim vërtet se kogja investim i madh. Shumë faleminderit, ndihma është edhe nga ona juve për këto që po na përkrahni, po na vizitoni edhe po na promovoni. Faleminderit edhe njëherë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi vërtet. Gjithashtu. Të kënaqësi, ju uroj sukses, ha. Pra Zëri i Diasporës ishte Visar Ibishaj i cili ka ardhur prej Londrës për të investuar dhe natyrisht do ta përcjellim se si do të ketë biznesi sukses këtë drejtim. Nga unë Sabri Agimi, Zëri i Diasporës, natën e mirë dhe shihemi në emisionin e radhës.